Gjelen vetëm 28 orderi në shpëndarje në kuvendit, edhe pse sot pritin ndonjë iniciative mundshme nga ndonjë parti politike për tërheqjen e vendimit për shpëndarjen e kuvendit, deputetët ishin të pakomunikueshëm për prononcim para kamerave. As pushteti dhe as opozita nuk donin të tregojnë se cili do të jetë vendimi i tyre për datën 24 shkurt. Një ditë gjysmë para skadimit të afatit, deputetët ishin në disponim për punë. Vetëm në seancën e sotme parlamentare kaloi një numër i madh i ligjeve me procedurë të shkurtuar. Për gazetarët kjo ishte befasi, por për deputetët ishte mundësi për akuzat të ndërsjellta. Edhe sot nuk mungoi atmosfera e nxehtë në Komisionin për Arsim dhe Shkencë, ku u shqyrtua formimi i Universitetit të Ri Damian Gruev. Para se të diskutojmë për amandamentet, ne duhet të sqarojmë kakofonin procedurale që ju e futët në këtë komision. Në këtë bal procedurale kemi hyrë për fajin tuaj. Dëshironi të abind një opinionin Macedone se ju jeni viktime këti komisioni dhe kryetarja nuk u aje fjallën. Ju flisni për skenën politike për gjithshka, por vetëm për amandamentet që i parashtruat jo. Deputetët kanë afat të punojnë deri nesër në mesnat. Ky është edhe afati fundit kur ata kanë mundësi të kërkojnë të ndryshohet vendimi i marrë që kuvendi të shpëndat me 24 shkurt. Që kjo të ndodhë, duhet të votojnë 62 deputet, gjithë shkanë varën nga shpëndarja e forcave, komentuan shkurtimisht deputetet.